Mirë më gjithë, së përshëndet e për gjithë shikuës, si të ka unë andë i kapë mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në report televizion, mirë se vini dhe më gjithë në sotëm në emisionin në shtybi ditës dhe ju. Sot jemi ditë e martë dhe dhe shënën 18 prilë për vitin 2023, dhe të kemë në zishën dy apsiret njimi me shtybin e ditës, ti të kërësorë të gazelave, të gjitha do të përdiqme që kanë mbritur në redaksi, do të komunikojnë së bashku edhe do të ndalim edhe tek lëvizë e qërgullimi automjetëve me interes mbi gjitha më gjësën e sotëm edhe për faktin se sot rikëtet në punë administrata apo edhe shkollat. Shënë basur shtypit së pari duke ndalur me gazetën Panorama dhe shënë zhvillimin kryesor që ka të bëjmë e lokale lokales si që kemi edhe në ekran. Në ndalemi më konkretisht me diu duka shehu një zë cara fiton bashkin e dursit për bëtë fjallë për zgjedit lokale. Fushata, kandidati koalicionit bashk fitojnë për bashkin e dursit në lokalet e 14 majit, siguroj edhe mbështetjen e partis agrare ambientaliste, të partis republikane dhe të lëzhëkës. Krerët e këtyre partive janë besim plot për fitorin e iglicarës më 14 maj, pasi si pas tyre është një kandidat me integritet. Cara përëmtoj ndryshim në bashkin e dursit që do të njësë nga transparenca dhe një fundë e klientelizmit dhe kesh përdorimit të parave publike. Thelohet skandali i Elira Kokonës në 2015 në mbrojtis i avokate kompanin greke që hodhi në gjyqë Shqiprinë reagimet manjani edhe avokate edhe akrobate, bumqish, kelje ligji dhe konflikt interesi. E cimëtej, si Rama me pushtet absolut ka futur frymen diktatoriale, arben malaj po më bëhet gjysh politik si në kohën e enverit. Ishtë Ministri Socialist fletë për qeverisjen e majtë. Partia Socialiste mund të këtë fatin e partisë së pasokot në Greqi. Në foto është ishtë Ministri Finansave Arben Malaj. Pasojat dy fishimi aksizës së birës eksperti marzi e qeverisë dëmton prodhimin vendasë. Lista testi për licenësën, emrat dhe data e provimit për 534 mësuesit e rinjë. Big Brother, lufta e produksionit me familjen e Luizeli, që farë ndodhi me spalve dhe reagimi artistit. Kalem në rubrikën dosier, misteri dokumenteve në djetor të 90-ës, urdri i hekurani sajt për dosjet sekrete të azgjësohenë dosjet e sigurimit, zhdukja dhe seleksionimi i fshekt. Së fundmi me opinionet e ditës, të plota do të kemi mundësi, të plota kemi mundësi të lezoni në brëndësi, pak më gjatë do të shohim në hapsiren tjetër të programit, por nga Arjan Galdini mund të lezoni fushata për zgjedhje. Nga doktor Ernest Nasto, procesit Trump, ligji apo personi. Halil Rama shkruan parlaku generali që bëri epok. Këtu është në gjitha zhvillime dhe materialet e gazetës Panorama në numërin e kësajtë martë, do të zhvendosemi me gazetën Tema. Gazeta Tema është e radhos, në fotën gresore është një moment nga takimi i disës djeshme mes ishkëre Ministrit Berisha dhe Odri Glover, që është shefe e vëzhguazve të misionit ose beodirit në vendin ton prapër zjedhjit e 14 majtë. Takimi i sikletshëm i Saliut, hakmarja e ëmbël e non gratas së Berishës ndaj non gratas së Perëndimit. Në faqet 4 dhe 5 mund të lexoni më tepër, por dje pra Berisha është takuar me Audrey Glover, siç e theksova, shefen e vëzhguesve të OSB Odirit. Belind Kolliçi e krahason veten me Tom Cruise. Në fund ai fiton gjithmonë. Nuk pyet sfare për sondazhet që mund të nxjerrin humbës, Un targoj mira njërez në ditë dhe i shohë në sy. Arben Malaj Rama më nzorri në pension politik, pse e kritikoja Gramo Zrulçit i thash shqyqyr që më ka vdekur nëna, se ndryshe ish ministri Finanseve Arben Malaj shpreson se kryeminist Ed Rama ka pushtet absolut brënda partisë. Raporti është sekret i sigurimit. Dogana Gjermane hapi dhe kontrolloj pakon që më kishin familja familje Mehmet Shehut për skënderi në Suedi dhe të plotë rubrikën dosier e gjerin fashet 10-11 në të njëtën hapsir si gjdo dit, por shtrejtojnë që të ndryshme. Situat e qartë, KPA vlerëson se shpresa beqa duhet të rivlerësohe vetëm si gjyshtare. Rubrika për ditë që me antena brënda familjes muli bëhet me shpresa nga angazhimi i zonjës Karo. Një histori të rënditës e dashurije në Tiran që përpaku paku në tragedi. Opinionet e ditës me robaze shkruan një lajmë më shumë për njëri unë që përishi institucionin e zgjedhjeve në Shqipëri. Nga fitim zekëthi mund të letëzoni, triada e domos doshme Berisha Meta Rama dhe nga Poli Hoxha vjen opinioni me titull, tregoje vetën sa Liberisha dhe bëja edi ramës këto shtatë pyetje. Okej, okay, të ishin edhe materialet në gazetën tema, ne e vjojnë pasyru në shtypit me gazetën dita. Gazeta dita është e radhës, zhvillën në cilën vjen nga zodi Fatos Tarifa, më të kevën si të shohim edhe më konkretisht me detajt që pasyrojnë në fashën e parë. simbioza e palachove, pra kjo është e që shkruon Fatos Tarifa, simbioza e palachove e ndër të tjera vion. As një ide racionale, as një propozim konkret të arsueshëm, as gjëmbi mënyrat se si do të realizohen përëmtimet e narrativave të tyre boshe, Një analiz mbi komedin që parë në stadiumin e tiranë, si një fest që para imron, humbjen dhe broçkullat me të cilat shqiptarve ku janë lodhur veshët dhe trutë tri dekada me radhë. Në fashën tre, ven i plot plotë këshkrim pra nga Fatos Tarifa. E cimë në të tjera zhvillime, analiza ndikimit huaj dhe apartamentet në bregdet, pse të shmimet këtë vit janë rritur me 20%. Nga Besnik Lami mund të të zoni për stilet fashiste në organizatën antifashiste. Nga Dario Shkëmbi, hulosi je i jenë 95 mos u bëj dordolec i veliut. Prek djemët është dita e hemofilis, apeli i ishë pës për së mundjen e rral të gjakut si të mbrohemi. Edhe së fundi një zhvillim në pjesën e sivrë me që pasirohet në gazetën dita, në numrin e kësajt marte, Rumania kërkon këthim pronash në Sarand, na i ka falur Ahmet Zogu. Historia tokës në detin jonë, e cila ju kërkua ramës së fundmi në këshilin e Europës. Kush është historiani që e mori dhurat nga Zogu dhe më pas i e kaloj gjysmën shtetit Rumun. Këtë histori interesant e modelizoni në faqen 5 për në brëndësit gazetës dita. Profundojme dhe këtë të përdiqme, vjoj me gazetën shqiptare. Dalemi në numërin e kësajt marda, për datën 18 pril në gazetën shqiptare, spari me zhvillimin kryesor që e kemi në ekran Skandali i Elira Kokonës mbrojti kompanin greke kundër Shqipërisë. Aktivitetin si avokate e pezulloj vetëm 8 muaj pasi u emërua në qeveri. Konflikti interesit nga zyrtari e lartë e Krye Ministrisë në vitin 2015 përfajsoj firmat e huaja në arbitrajet ndërkomtare kundër shtetit shqiptarë. Në foto për është Elira Kokona, zëvëndës sekretarja përgjithshme e kshilit ministrave vjoj me opinionet e ditës, nga Andi Bushati e të Zonit, shkërkonte Glover tek Berisha, nga The Mirror, nga mediat britanike, Shqiptarët aratisen nga varfëria. Sondajë i Birn për 14 majnë, rama rezikon të mbasë malsin e madhe gara e ngushtë, gara për bashkin 26.000 votuës të registruarë përplas janë mes kryetarit aktual Tonin Marinaj dhe kandidatit koalicionit bashkëfitojmë Isa Ramaj. Betemin nga zidon shqiptare, në të tjera zhvillime, statistikat rritja e akcizës i qeveris dëmtoj prodhimin vendas të birës favorizoi importin ullet në dyeshëm, konsumi i kafes dhe karburanteve duka Mediu Shehi, opozita bashkojt për Igli Carën, njëri u i duhur për Dursin, kandidati era ndryshimit 14 majtë, po ndihet kudo. Deklarata kërë ministri Hoqi Apendisitin, mjekët të tregojnë gjendin e ramës, u operuar orën 2 pas mesnate. Kërësënimi organizatat mjedisore kërkojnë mbrojti në lumit e gërë vjosa edhe në anën greke. Dosier nga Fato Zveliu në 91. Hasan Dosti mori telefonatën e fëmive të ndarë prej 50 vitesh dhe së fundmi vendimet e viteve 93-2013 pronat 3176 dosjet me pronarët që kompensojnë dhe sa para merë se cili. Lën pas gazetën shqiptare do të vjojmë me telegrafë. Dalemi nga zetën Telegraf, gjitha zhvillimet pasurën faqen e parë në këtë të përdiqme, do të keunë si ti bëjmë e dje në këto momente. Ministria Gjachka e emëroj diplomate burit të miliona euro kokain. Nuk kanë fund skandalet e Ministres Gjachka. Si ish Ministre Mbrojtjes, po e në spak për aferat e pronave, ndërko që sotë, akuzot se e ka këtyrë Ministrinë e Jashtme në stre për të afërmit e trafikantve. Sekretari e dytë në konsulatën Shqiptarit Stambolit rezultoni dhe si bashkëshortja e një shteta si Turk i hetuar nga spak dhe i shpaur në kërkim nga autoritetet Gjermane si drejtuësi i një organizate kriminale që ka trafikuar kokain dhe heroin. Hapat e historis, presidenti Begaj dhe zonje par në Muzeon Komtar të Artit në Korçë, audio guid edhe në gjuhën Ukrajinase. Kandidati Parti Socialiste, Ermal Dredha në Vlorë, takime me banorët, krimi i linjës urbanit që lidhë qytetin me fshatrat, prioritet maksimal. Qëndrimet e njanshmet këqëzës, përfajsuës e odiri takime me të në berishën, diskutime për sulmet ndaj opozitës gjatë zgjedhjeve vendore e si mëtej në telegraf, Thelohet skandali me zëvëndës sekretarën e përgjithshme të qeveris, Elira Kokonën, publikohet skandali Kokonës, ndërkohë që ishte avokate e kompanisë greke, kundër Shqipërisë në Strasburg, punon të edhe si zyrtare e lartë e shtetit shqiptarë. Këllëshë e ka gjithër shkelje, ku zyrat e shtetit përdoreshin për mbledhjen e dokumentacionit për klientët e zyrave private, duke u kthyer në anekse të kësaj zyre, të këtyre zyrave ligjore, ja reagimet e Ledina Mandias e Ylli Manjanit. Hipokrizia me bashkim në Europian lërgojnë përndimorët vinë lindorët, sektorët strategjik dominojnë nga kompani kineza, azjatike dhe parajsa fiskale. Ju fletë Tirana, Todo bojdani partizani që dhe lajmin e qlirimit në Radio Tirana. Historia e rral e Todo Bojdanit, një nga 200 komunistët e parë të themelimit dhe personazhi i filmit Radio Stacioni, që flet në mikrofon. Ju flet Tirana, skenari i kadares, trajtimi i shpunonjësve të Radio Tiranës si mikroborgjez dhe pse Kino Studios i interesonte që Bojdani të trajtojë si partizan kur dhe lajmin por që në të vërteta i kishtë mbaruar me medalje në dërlidhjen në Itali. E reagimi i bujara siriut, diamantit, kabashit, caushit dhe ceremonia nesër në muzeun kombëtar. Kalojmë në hapsirën e të sociale. Qepët dhe patatet e importit po falimentojnë bujësin vendese. Sirianët mbushin vendin Greqia punëson kamariret shqiptarë. E reportajët të i dhe miror të rindë ikin nga varëfëria. Sporti në skaner, agron kaja, dhuna, dashuri e futbolit shqiptar. Fletë Mir Patushi ish Mesfushori, sfushori tiranës, këmbetet kampionati me dobet i superiores. Mozaik dhe aktualitet, velijaj, vlerësin figurave të partijës socialiste në njësin dhjetë, kemi fituar të të zjedhje kliqi, transporti falas në Tiran, fare thjesht, ja si do të realizohet. Hyshme e Elbasanin e mirë një frymari e reme Luciano Boqin, mi eksi studim i ri nëse doni një t'i kuroni diabetin në përdor një uthull mole. Opinionet, komente dhe ditës nga profesor Arben Malja, ish Ministri Finansëve të Parti Socialiste, mund të kritikat që mënzorën në pension. Nga profesor doktor Selman Sheme vjen në komentin në titullin Prejardhja Pelazgo i Lire e Banorve të Epirit. Këtu ishin gjitha zhvillimet edhe në gazetën Telegraf, me njërë dhe pa humbrë kohë, e vjojnë pasyrë në shtypit me gazetën sot. Shumë zhvillim gërësor në gazetën sot, ku në foto janë Gabriele Skobar e Sali Berisha, pra zhjëtari Amerikanë dhe ishë kërëministri, ndalemi më konkretisht Shëbati të regojnë prangat Berishës, Gabriele Skobar kërkon të njësë jetimi penal ndaj non gratave dhe paralemron sekuestrim të pasurive, japse u futëm në listën e zezë kur u lërgua nga pushteti. E Skobar thiri autoritetetve të vihen në lëvizje për vendimet e Blinken. Influenca ruse, Shëba vjet në lëvizje dhe jep goditin e fort Moskës, Washingtoni plan për modernizimin e ushtërisë shqiptare dhe dhendeve të rajonit, zbardhet vendimi më i fundit i Departamentit Amerikan të shtetit. Spartak Njela zbulon skemën që do të ndjekin shëbat për të të shmontuar filo rusët dhe serbet në Shqipri, ja jakush janë njërzit e Moskës dhe Beogradit në Tiranë. Shefja e misionit ose Beodirit faktorizon sa liberishën, del kundër indresave Amerikane dhe takon në ngratën për zjedhet lokale. Dikur Armiq, Berisha, nuk figuron e registruar në zjedhje, pse e njohu Odri Glover. Kalojmë dhe këzhvillimet nga rajoni dhe nga bota, tronditet politika serbe, Kremlini mund të vrasë Vucicin, ja kush është besniku i Vladimir Putinit në qeveri që e ka vendosur në vështirësi presidentin serbë. Katër flotat më të fuqishme detare balë për balë, në gjakrat në pajësor, e jasi shëbat kërkojnë me ngullë dominimin në rajon dhe mesaj i fshekht për Rusin. Rajon dhe botë po ashtu, Vladimir Putin plas bombën në Afrika, aktivizon Osama Bin Ladenin e ri, një zvalë e dhunës që si mundu shkaktoj pasoja katastrofike për gjithë botën. Kina po përgatit planin e ferit, si do e pushtoj Tajvanin pa i gjojtër njëherë me armë, i ja e roli partnerëve të sajtë të fshetë. Vjoj me tira zhvillime nga vendi, duke mbedur pra me gazetën sot. Evi Kokalari e krason Sali Berishën me në verhojën, nëzirë emrat që po e sulmojnë për të mbyllur gojën dhe para lajmëronë se do të shkri ku polën e foltores, ja si po shantazhohen demokratët nga akuzat për vjedhje votash dhe kërcënim komisionerësh në 96-tën, tek kaosi në 97-tën, tragjedia e Girdecit dhe masakra 20 janarit, partia socialiste shpërthen në sulme ndaj Berishës. Ecim si më, më tej Alibej i kërkes zyrtare këqëzës dhe Amas i kërkon të hetoj ata që prezentojnë Berishën si kryetarët partijës demokratike dhe akuzon foltoren se po qërodit qytetarët dhe kërsenon demokratët. 14 maj, Velia i e cilëson partijën socialiste traktor modern që jetësën vetën për para, Beci prezenton pikat kërësorit programit në Shkodër, këllit që premton ullit taksave, boqit qëllë fushatën në Elbasanë. Komedia një dasmë e hatashme pritet të bëj hatan sonte në Palatën e Kulturës Ibrahim Bërdaku në Kruj. Viron Bejani, fushata e dinamës me sportin e turpshme, po shduken miljarda lek koksh institucion qokash. Komentet analizat e ditës së fundi nga pandeli bardi mund lezoni shqiptarët e cinë zbathur mbi flori. Skënder Kapiti shkruan Shqipria, Republikë Demokratike apo Diktatur e Korupcionit. Dhe së fundmi nga gazeta, sot zhvendosim e njerë në Panorama Sport, në gjendë dhe të marim zhvillimet sportive të ditës në gazetën Panorama Sport, duke fokusuar së pari tek futboli në vënd dhe më pas tek gjitha zhvillimet në arena ndërkomtare. Kur temi në arena ndërkomtare, sonde pa tjetër vëmë mëndet do tjetë edhe tek Champions League, ndeshje e këthimit të qerek finaleve të kompeticionit e Europian në të rëndësishën për klube. Por shohim gazetën Panorama Sport në këto momente. Tirana zgjohet për shehin Halili gati ta blindoj. Pra pas me kontratën, klubi dëshiron të rinovoj, zbuten edhe bekaj me lulajn. Patushi, bar dhe blut mbrojnë titullin, Halli i demave është trajneri. Kjo është vëllimi nga zedon Panorama Sport, që ka të bëj me futbolin në vënd dhe ekipet përë që janë në vëndë dhe para të Superligës Tirana e Partizane. Rëfëhet sulmuën si Uzuni, në qërë shorë duen 2 fitore, ju të regoj të tavën e preferuar. Gjërdo Uzuni, pra që përshkëllë që tek Granada në Ligën e 2 futbolit Spanyol, analiza problemi me gollet Partizani ha presionin. Vlaznia, asë një nuk flet para shefit, sed loskë i vendosë reja i drizi futboli si tender të ndërhyqë qeveria presidenti flamurtarit fër shëfëja po e vret këtë sport ta një edhim edhe kush bën gol. Volejbol finale tirana pre këtë titullin bje partizani. Atletik, Smajlaj i pafajshëm, e Epson Rulli dhe Dionisi. Skandali, grusht të resulit, arestot babaj lojtarit e kë labria. Kërëm në këshvillimin nga futboli e europian, në Champions League, Napoli do hakmarje, Milani luan sezonin në Maradona. Në fotën, në sulmusit kërësort Napolit Osimhen dhe i Milani të Olivier Gjiru. Por shumë pak edhe kalendarin, sot Chelsea Real Madrid dhe Napoli Milan. Reali dhe Milani kanë fituar në deshte para Reali 2-0 dhe i Milani 1-0 dhe Napolit. Sot e ndeshtë të dhe do të mësojnë dy kjeve e para gjysë më finaliste. Nesër Inter Benfica dhe Bayern Munich, Manchester City. Real Madrid, Chelsea, Beson, por Ancelotti nuk falë në qerek finale. Prag sfida, Bayern i tregon derën manes pep si zëbes krizës. Shifrat e krizës, jo vetën Vlahovic, Sulmi Uvendu si të shfikur i tëri, Interin Zagi mund të ishte shkarkuar ja qfar e shpëtoj. Ishte gjithë shka nga zëllën panorama sport, dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditë e sotme, nëmëri kësajt martë për datën 18 pril të vitit 2023.